Vllaznia B ka nisur mbar kampionatin e si vjetëm në ndeshjen e parë të tjetër të luetur në fushën sportive Reshid Rusi. Ajo ka mundur me rezultatin 2-1 ekipin e Klosit. Pjesa e parë është mbyllur në barazim 0-0, ndërkohë që në të dytën ka qenë sulmuesi Belajdi Pusi që është ndërruar në protagonist. Për ekipin Shkodran duke shënuar të dy gol të tij, Klosi ndërkohë ka ngushtuar shirin në minutën 89 me një penallti, por vetëm kaq sepse nuk ka më kohë dhe Kuqiblut fitojnë 2-1, por pavarësisht fitores trajneri Altin Gjahyse duket se ka ndër rezerva për ekipin e tij. Nën pa llogaritë edhe dy golat që ekipi humbi dhe shumë raste tjera, pra është thjesht mos përqendrim për raportet, si ja kërkoj jo sot po çdo ndeshje, para sy se një rast në këtë kategori dihet, një rast i humbur është një shans i humbur. Prandaj shpresoj të bëjmë më të mirë një javë tjetër. Edhe në këtë ndeshje u treguam shumë defekte, shumë gjëra si duke e ditë kena nisë edhe me vonesë servitjen. Por shpresojmë ditë ditë si të rregullojmë, si të bëjmë më të mirë, si ky ekip shkojnë atë ku duhet të shkojë. Më kam ngul jo sot, por gjithmonë si lojtar që janë te ekipi i parë, është një mundësi e mirë shumë për mua aktivizu, për me kenë gjithmonë pranë grupit të parë. Pse kur një lojtar të rinë po lojt, është shumë e vështirë me hime konkurru për ekipin e parë. Pra çdo pjesëmor, jo Pusi, por një bëjthirë edhe tjerëve si nuk lozin, vinë me dëshirën më të madhe, aktivizimi a bos për çdo lojtar. Ndoshta shumë herët me thonë atë fjalë për arsye se ty pa dhe gjona që kena një shumë me vonesë për gatitjen. Shpresoj të ecim i hera, në fillim të ecim të marrim pikë të plota si na duhen. Po për javën e parë të kategorisë së dytë në Velipoj, Ada ka barazuar 0-0 në Sopot e Librazhdit në një ndeshje ku Velipojakët kanë patur disa raste shënime, gjithë nuk e kanë dalë dot të shënojnë golin e fitores.